Dola vllai, ndash marr vetëm hajde, nuk do të rri. Avash, avash, Po, se njeri i Zotit o kamajsi. Mirë, ore një, ore ti. E, mos fol o ti grande. Një minutë grande se jo, grande. Ore gjë, ti mund shash, gjën gjë. Jo, nuk Nuk shan. të Jo. shaj, mos Ti ke mund shash e merak. vajz. O ti mos si Ti njeri i mund Zotit. bërtas zha burr që je ti. E, ti mund të Ti qa je, o, po, Unë, Grande, unë, mos fol fjalë unë jam pista, biri i Se mo Zotit. ofendo. Unë nuk shkoj, unë Se jam mo nuk jam ofendo. biri i Lopez. Nuk Te mo shan. ofendon. Edhe ti mund Atëherë, bësh atë Te mo ofendon. Unë Ti të e duket di që vetja Zoti ty. ka kriju burrë e Ti të gru. duket vetja. Pa unë jetoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tu dëgjosh Gjoj edhe me aeroplan. Ta Amerikë, po ti jeton në Amerikë, do ishi, do ta ta shohin kishe edhe trurin fëmijët të shqiptar. hapur. Unë Ore, kush kam je ti, krijesën ore? njerëzore Who are burr you? gru, nuk Who are pranoj fucking you? burrat që bëhen gra. Burrat, po, je Edhe burr ti. As gra që bëhen burra, unë jam Ne, me po, ti krijesën e je Zotit. bythqi, Lus ti Perënin je Allahun, sheuras. Allahu ka thënë dua Allahu, të lindi po, fëmia po, e të Allahu. lindi e të silli Allahu një ka njeri si degeneruar, puna ti jote. prijashta, Ti për hajde. shefet e tuaja bën Hajde, i Uzën, kur gishtin byth. bën hunën, Ti prijashta, dhe është në ec. një rrugë tjetër, Ec, edhe ec, ti ec, mund të ec, kërcënosh rrugë shqiptar, ec. po unë jam në Amerikë, Ec, mos që të prej kërcënon dot as sallatori, komuniteti ec. jot, as ka Ti jesh me milionë që femra, që më kërcënon. ec, ec. Po unë po ta them, Të si kinë dhe ju fëmijë femra, shqiptar ec, që ec, jeni, ec, ec. i madhi Ka Zoti problem Allahu e kështu, ka ashtu, kriju se të hiva se gruan, burrë gru të ta jetë hiva edhe të gruan njerëz Zotit janë. çapate. Tash kanë kalu me djallin. Ta Po e ka hiva kriju gruan që të çapate. lindi, të lindi Ne dhe lindi Gruaja ne dhe ne ne burri i fut se hedhi gishtin, ne ke spermën gishtin për me të mu, kriju ti pastroj pastaj fa. I thysha dushe pa, dash, shaj, ofendo, kërcëno, bolli zë, thuj tona të zeza, zhvish liro. Ec, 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 A do ta hidro, freke ec. engjëllit, e të kthejnë rrugën e Zotit. A të lutem Mimi, një. O Allah. Kur do kthehesh ti, Aman. ti. Hajde. Please God help this. God help Qarë this ke burra guy. God, oh my God, help this Po çfarë guy. them? Po në rregull, në Ta rregull. thuash. Po mirë, më shaj sa do atë me shama, shaj lirë. Po Ku ta pse marrë jo, donin Pedro, këtu çfarë edhe do të marrë shaj. gjeneroj unë, hape se. S'ka gjë më shaj me Hape nanë, me se, rob, me që familje, me fe. sharatën. Keni fillu me shah dhe Kuranin tani edhe Po qa Koran, edhe që Biblën, shaj shara? sa dush. Po s'ka hape gjë, se, sa hape. liraju, liraju, Hape, hape, hape. Liraju Hape me gjithë zerin, zemër, hape. shprehu, Po kënaqu. pse mo, po pse mo ofendon Vetëm o, liraju. si Jo, pse sharo, po me pe shpreh. po nuk i ik djallit Ka unë. drejt Moisia o grande Po me se thënë ik vërtet. djallit. Po, hape unë. O, zerin, o, çuna. o, qifsharo. Unë djallin e kam shket me Po kafë. e kam hap shket zerin, durin, hape e kam zerin, do dorë dëgjosh edhe mua, Edhe e hape, ka hape. Ka drejt për Zotin. Hape, hape. Unë nuk i ik, nuk i ik Hape, djallit. hape zerin, qifsharo. Po, Hape. vazhdo tërbo. Ore, hape zerin! O grande, po rrimë tani se s'është të shash. Pse bëhesh mos shaj njerëz tani. Le. Jo, jo, s'ka unë, pse. u shaj sa Unë- të S'është të shash. Edhe më tha mua qa jam unë, po ti qa jam? Ty para O karme zile, o karme zile, unë qa jam? Jo, unë nuk kam shaj herë, nuk kam Ju shaj, nuk më keni shan. po ju me shaj. Ah, Kam më qenë Ej, djali më i okay. mirë, kam 14 vjet E shaj në unë Amerikë. O grande, një sekondë. Më do kari të O grande, shaj. një minutë o grande me fjalë pista se nuk flet ai më fjalë pista tani. Mos u Jo, bëni. jo, të foli sa duaj, unë. E s'kam- tani ky s'është tu shah, as tu bë as i gjë. A, qa thua? Po, U një fut sekondë. herë të Kam e parë, shotëm. Nuk shan, ky foli. shah e gjithë ditën ti po të ktheu përgjigjet dalu nga rënd. Nuk shan. Ore, u fut më tha mua qa jam. Qa jam këto? Jo, nuk tha si gjë, Je- nuk të ofendo. je Jo, dhe- Unë thash Je çune, robi çka ka shkruar në Zoti, Koran. I je madhi robi Zot Zoti, Allahu do e ka shkosh në kriju ferr. njerin Hajde. që të lindi fëmijë, të martohet Ore, krije lërë qa të më familje. lindi mua. Sa njerëz që duhet të flejnë me lopën, do të unë nuk duhet të shqiptaro. shikoj o vllai. E me qenin. Ej. Kash, unë kam drejtën Tani. time, kjo ka drejtën e vet. Unë Tani, njerëz o që nuk grande, një duhet minutë, o krijojnë grande, jo më të flasim pak tamam. O grande, tani, kur je gabim, je gabim. Kur mos u bën njëri se A gabim, ai nuk u fut. Po jo më mos ti, shaj kozak me njëri, intriga. ai a çavi gjë nga familja, a çavi gjë nga Jo, roka. jo, po shaje më sa duhet, sa do i bëj familjes tim. Përmend, Familjen përmend kam Zotin mashallah. me çfarë syje? Përmend Zotin Ai edhe tha, Allahun. Ka Zoti, edhe unë ta them, ka drejt ky. Zoti të ka kriju me ush... O ti Mojsi, tani themi të vërtetën. Vërtet. Ky është i lindë më plako, është dërgu për ta Jo, hëngër, nuk janë vallai. të lindur këta, ja që kanë probleme kanë këta. Këta janë Një- shumë, me thuj janë ti. njerëz si na, janë njerëz si na. Po. Këta janë ca lloj njerëzish, rrehen nëpërmjet shefeve edhe benefiteve të veta. Po ti nuk mund Ky ka rrehesh pi- ndaj ky ka shefeve pi shirin. benefitet veta. Këta Ky janë ka njerëz pi si na. shirin. Ta Ky thjesht ka kanë pi zgjedhë shirin, rrugë ka pi tjetër, viza, ma s'ka të lehtë shans. edhe mu tall me njerëzimin. Ka Unë pi shoku, shiringa. unë deri në moshën 70 vjeç mos me qenë i Na martuar. trego pak trupi. Edhe mundohem Trego që të pak krijoj trupin, familje, ta se ta shikoj, kem edhe trego unë një pak. fëmijë ose dy fëmijë Nuk di ose çfarë kështu. thotë o njerëz, Edhe ka kaq. pirë viza, Edhe ajo femën që lind ka është pirë viza, njerëzore, ka ajo bërë mrekulli shiringa, është, ka si do si pirë ta ketë mall. jetën. Kurse këta vllai promovojnë diçka që nuk është me njerëzimin, është me djallin. Unë nuk e pranoj. Ja, po, ka drejt për Unë nuk e Zotin. pranoj. Kush ta pranoj, ta pranoj. Jo, jo, as unë se Unë nuk pranoj. kam Nuk e asnjë gjë me të. pranon. Pse të bëra? Ja, o Klea, një minutë. E, Klea, ngel aty. E, Klea, po e shajte këtë mërsi. O, Klea, Allahu Po, si Ekber, do ta Allahu shikon, jo, o, Klea, po e shajte ngel atrin. Hiç e ke kriju dynjon, A e mban mend ku ta mora O, karin kur Zoti ke madh që i mrekullueshëm kaloi E mban mend ku ta mora gjira dhe karin një kur ke dorë. shkolla Labinoti. Allah, E mban mend ku ta mora karin kur ke shkolla Labinoti, mos i shaj njerëzit. Mashallah, mashallah. E mashallah. Mashallah. A pëlqeni kojorja ime? Shanti mos. Të pëlqeni kojorja ime ty. Jo, jo, nuk pranoj lojna. Ti jashta. Jo, jo, s'ka. Ti jashta. Provoje se do Ti jashta. Jo, jo, do. Hajde, jepi. Do fitoj, do fitoj për Zotin, na pe loja, ma Sa do fitoj për ty, ore? Lozim kundra djallit, hajde moj sirë. Kundra djallit, hape lojë. Okej, hajde të kloj. Tek loj kundra I djallit. sharop, tu futa në live, u futa në live edhe më thoshte mua qa jam unë këtu, po iko Lozim kundra I shejtanit. pëlqen. O Grandi, i pëlqen kojorja Mojsiu. I pëlqeu kojorja, e? I pëlqen kojorja Mojsiu, prandaj vdes Mojsiu, na shajë me zotin që vet, që je vetë Ajde. buta, i prandaj. Okej, okej. Po iko barikarsi, Na fal, ky nuk di, ky pin, ky ka pin në një, do, dy, tre viza, nuk di qa kin. kin Me të drejtën, një gjini mashkullore. Jo, s'jam Ne, mashkullor. Po, Mojsi, jam cica. o, Klea, gjej Jam sekond. mashkullor, jam me cica, O, nuk Klea, jam mashkullor. për zotin se je duke bë gabime, rob shtëpi se nuk shan më Mojsi. Për çfarë? Për kokën. Për çfarë më pse Jo, thash Mojsia vërtet, nuk thash ofendon. vërtet që ja ka Jo, marrë nuk gojë të- për çfarë? Thash Jo, jo. vërtet që ja ka marrë gojë ku ka qenë në Shqipëri? Për çfarë? Çfarë më ka marrë këtu? Hë? Hë? Mojsi. Gjeta. E, Të pëlqeu, o Mojsi, të pëlqeu gojorja. Për një më shajnë më burë, qa kanë me bërë? O Klea, par zotin ngel atrin. Kush të shan ty, ore, ty të ka shar Allahu, po ikëre, ik. Hajde, bëni like, bëni like. Po, i kare. O ti, o Ik Klea. lexo rob shtëpi. Koranin, ik lexo, ik, ik. Bllokohe mallëzi, pak o ik. ti zërin, o ti Mojsi, Unë bllokoje jo kam zonë blloku më, unë si në gjëja si fjalë. O Klea, okay, bravo. Frikë. O Klea, pash kokën e familjes për hatrin tim, se ti je me sedër, pse ai është varikari në i lartë. Më falu me si që po përdor fjalë pista. Ti Klea, me që a kupton ke rob të shtëpisë, unë ta thash që je një nga më me sedër. Tani ma le Mojsin, rob, mos ma gazmo, me rob shtëpi. Mojsin ma le. Bëj muhabet, po mos fol fjalë pista me të. Ligjon, ligjon, Mojsia një në radhë parë, atë do me Për Kozaku më për qa mi bësh ti Kozaku? Kjo Do me të folur me, do me të folur me sedër ty kozak. Tani Mojsia Gjeni ju 700 vjetë e mira, quna se këty një kam mjellë zonë, edhe je. Nuk e ka pikën e Zoti të madh ka drejtës kriju me gjyku dikë si don të për të jetoj. arsye të ka lënë Mojsia tokë, jo nëse me është punu, fetar, jo me mban bajtu ato në shpinë, kryqin apo po çfarë me mban, kriju lexo familje, Kuranin, e me të pas rrihet lexoj fëmijë, Kuranin po për arrite vetën me e vetë të pas ruaj fëmijë, bythën e vet atje. atëherë ke Mos mbyllë i i tu marrë me kapitull bythën e edhe je i tjera, martu. qie tjetri as Unë qie me njerëz tjetri. Se që të flen ishte me ai lopën, edhe me besimtar ai, senin, të ishte ai unë besimtar s'kam nuk i punë, bënte ato vëlla. pislliqe që Bravo, bënë për bravo, Amerikën. Po ik, Unë me si njerëz jo, vëllai si që më flen me me një lopën, lopë. edhe me Po senin. ik, Unë nuk kam punë. Qa ngatron Unë kam punë, kafsh, vëllai, me ata që i kafsh duken me Koranit, njerëzit, qa duhet me kriju ngatron kafsh me fëmijë, me pas njerëzit. gru, me Kafsh qenë me burr me një njerëzit. burr, jo me u bë Kafsh burr me me këtë gru. njerëzit, po ik Unë du me ata gra që janë gra, e rrinë gra, Se i nuk e nuk shine flen. një mace. Edhe Se nuk këta shine një janë mace, o të një vrap lloj zoti, njerëzish inshallah, që vdekshme. harrin edhe Zotin, Koranin, Po i ko krijuesin e po i tyre, lexo harrin edhe Koranin. nanën e vet të re. I lexo Koran, qa do këtu Ta të brenda. pyet ç'a duan. Ta harrojnë edhe nanën e vet që i ka kriju, që ta e urrejnë edhe nanën e vllai që i ka kriju, ja u ka dhënë frytin, nuk krijojnë asnjë gjë në jetën kështu. Unë nuk do të jem kështu e vajzë, ti shaj sa du, ofendo të bo. Ti a je burra grua ti, se ta marr vesh. Çaro. A je dënë burri, bravo. Po i ka Tani dy burra janë. Jam o burr në Dy aty, burra, po i. edhe Po ik jam o burr. Janë dy në një femën. Kanë harru Zotin, Po ik, kanë harru harru krijuesin, edhe nuk e din që. Ora s'ka çfarë, po mund vjen keq për fëmijë shqiptar që ju shohin ju, edhe ju bëjnë like edhe promovoni. Mojsiu, për zotin. Po s'kam punë. Unë nuk kam punë me ju. Për mu Po dini i nga kureshë. gjuni, gjuni më Unë vjen fort, keq gjuni për më fëmijë fort. shqiptar, se ti shkon e ka kriju i modi zot fytyrën e ti shkon e bën buzë. Prej falso. E fren buzë, ti bën Pisllëk pa bën Ajde. atje. ti bën si John Cena. Gjuni më thor. E pedofila, se pedofila është ky. Mashallah. Ky? ka përdhunuar 15 vjeçare, se i ka me mesazhe. Mbroni pedofila. Kisha kërku. Mbroni pedofilat, ore. Mbroni Se ti e ke Ua, unë jam, e, ti Mojsin, që bëjmë? Unë jam gazetar ose më vaj? Pse nuk i Jam mbroni gazetar o pedofilat, ore? Një gazetar, jo zia, Jam gazetar gazetar. o zio tani, unë duhet me O zia, gazetari nuk mund të promovojë njerëz që shkojnë me djallin. E kupton? Mojsiu, Mojsiu e kanë Nuk mund terezi, të Mojsiu e promovoje kanë zona që kanë ndjenjë ekstrem e nuk i bën qenia njerëzore. Nuk mund të promovosh Shi që ka bjeru edhe gjuhën, shi që ka bu edhe hekra më e gjuhën, ja ka falë Allahu gjuhën për smari, ka fut i ka fut shingilin e derrit, e kupton e. O zia, këta janë do lloj njerëzish se këta nuk, edhe kur flen gjuhën, flen si miu. O nuk gjosh fort i dash, dash, vetëm ec, ec, ec. Kështu është kur mbroni pedofilat, nuk mbaj unë përgjegjësi. Për kisha i pyetja, jeni katolika muslimani, dhe pyeti pak gati kozak edhe më Po, okej, a një minutë, tani për... Jo, pyeti ti se unë nuk do të gjëngjej. Po mi unë gazetar jam të konta. Ore tani. Me pyeti Ka pak, lidhje feja, pak. bu. Po këtë vetëm për kështu, vetëm Qa fe e keni edhe? O zemra, Qa fe e kur flet, keni? kur Po. flet Mojsia për fen, mos nget njëri në këmbë. Mojsia flet për fen, që Mojsia nuk Mos ka e ta, lënë e, gjë. gjë, jo, atë mos e thuj ti, jo klejase. Njeriu ndryshon. Jo, jo. Mu, mu, ti Jo, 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 veç çka ka bërë. Gjën, gjën, ti jo, ti jo, me këtë TikTok shqiptar, mu me merr një kesh një herë. Ka marrë njerëzit Po nuk jam drogazhi, pijaneca, sherrazhi, Në televizor ka dalë për keq. Qafira rrugës si që unë kam 14 vjet biografi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me keq policie. As kam bërë Shef, si Mojsia. Jo ti. Unë nuk jam bo, nuk ka li nana burr mu kthy. Mojsia është barikazh. Edhe mu ka li burr, më ka thënë nana marr të krijo familje, ki Të tjerë njerëz se s'të Si dëgjojnë. do të vi jeta pak në kesh mi. Po jo si ti, a kupton që ti as njef Kuran, as njef Zot, as njef as i gjë, si se ke kështu tu fytyrën, e ke bo si John Cena, si puca eme. Dhe unë nuk duhet të komunikoj me ju. Ka kisha, ju lutem, jo, jo, ika kozak, ndash marrë vetëm hajde, unë ika, vlla. Hajde, jo, po. Një njeri që ka shumë Dil përjashta, ej! E, po pse? Okej, ku i ta marr unë, mos e fus një, mos dhe mos e shani apo. S'ka ta, ai tani ka ndryshuar, ka qenë, a kupton, njeriu ndryshon, mos i qeni rëp. Ndryshon me çfarë pedofili? Pedofili me çfarë ndryshon? Tani ka ndru rrugë, më është bërë njeri tamam. më. Ka ndru rrugë, e? Ai thoshte krijo, ai thoshte që më bëri nëna mua të krijoj familje e fëmijë. Ku e ka familjen? Ku e ka gruan? Ku e ka Një minutë ta marr unë këtu. E, mos e shani më një sekondë zero. Mastar, pse Allahu na ka kriju ne burra? Pse na ka kriju? Me që na kishte bo edhe ne femna në figurë. Pse na ka kriju? Na ka kriju ne burra të femra. Edhe presidenti amerikan që unë ec mas presidentit, nuk pranon burr me burr, vetëm burr me gru. Nuk pranon. Pastaj njerëzit bëjnë çfarë duan vëllai. Është gjëna fozia, është gjëna. Për mua bëjnë çfarë duan. Unë çfarë doni Po ti, o ti Mojsi, a është e vërtet që këta vlla nuk kanë fare ditë gjykimi, janë direkt për ferr vlla. Prit se nuk gjë, shpejt ja ngrej zanin. Tani po. A është e vërtet them që këta nuk kanë ditë gjykimi, janë direkt për Jo, nuk e di Po, ata se patjetër. zoti, nuk e di se si mund t'i zgjedhi, po unë di vetëm ata se ata nuk e njohin as si gjë njerëzimi nuk e njohin. Po inshallah në kësa. Ata për pije, për droga dhe mes edhe i njeri që rritu të modifiku veten është i smun mendërisht e vllai. Nuk është në rregull. A ke po kur vesh ti 3-4 herë një bluzë je më i lumtur. Kaj ditë je stres, rritu ndro bluzat. Kështu janë edhe këta. Nuk i pëlqen buza e bojnë kështu. Si pëlqen huna e qojnë anash. Si pëlqen Mojsi, sa kohë ke vllai që ke ndryshuar më vllai, që më rob shtëpi Allah të Dy qoftë. muaj e gjysmë si e kam tani. Ta? Mirë. U bën gati 2 muaj e sa. 2 muaj që ke. Po si ndryshove plaku? Ço të bëna? As si gjë, zoti, o vllai, nuk pi as alkool, as si gjë, mo, as si sen, as si gjë. Vetëm zoti. Bravo. Edhe të kisha kërku shi ta themi gjë aty kozet. Pavarësisht se më ke shat, kam shat edhe unë, gabim kam bërë. E di Edhe unë gabim kam bërë, vllai, gabim. Këta që rrinë për social media, e vetmja gjë mi që cu është Zoti. Nuk ka njerëz që të, se këtu është depresioni i madh. Ka intrigazhi. Inatçar, edhe ty e të shajnë nga fëmija, nga gruaja dhe ti s'ke faj. Ta them drejtën. Me rob të shtëpisë ka i fije sedër. Me e pall thellë thellë. rob. Me pa thellë thellë do futesh brenda pa dashje, jo kaq thellë. Me pa Mos thellë, dito, e thellë, para. thellë, Ti tani, ti tani mbron pidhropshën Klen edhe nuk E, ma e pak çak makun, lutem. Si? Ti tani mbron Klen që unë jam e parë që u futa me ty, edhe më dhe fam, gjasma dhe kështu dhe ashtu. Edhe mbron atë pidhropshën! Natyra, po, po. Një sekond. Gjo, unë nuk është se e mbroj atë, po ai është për të mbrojtë atë. mbrojtë! Po është me sedër, më, pse e xhelos? Jo, Me po. sedër, Ka qa me sedër, sedër? ka sedër sëmurë, bytëqir me sedër s'kisha pa ndonjëherë përveç titër. Ky është një nga bytëqirat më me sedër që kam. Po ti Klea, është u bë xhelos. Është u bë xhelos. Normal të bërë xheloz, o po. Është u bë xhelos se jam të thonë unë, se jam të të mbrojtë. Që jam Jep, e është të parë të që mbrojtë. u futa me ty. Dak. Pastaj të njohi kjo Dak, pidhropshja. unë këtë shive kur e kam njoft këtë. Unë këtë e kam njoft te televizioni Arjan Çanit me rob shtëpi. Ka pas kërcy. Është e vërtet? Yes. Ja, ku e ke. Ku Ore, ka për qenë TikTok-un po fl- po për TikTok-un po flasim. Për Po edhe TikTokun. edhe një sekond, një sekond, edhe çfarë ke tash ti çfarë tu ngef pilli ty ke ande çfarë ke, çfarë ka i ke? Po më vini natë, që jam e para edhe të mbron ty, të mbron ty kozaki, ty Çfarë? motre. Kush je ti moj barkarse? Po për çfarë të vjen inat ty tash? Për çfarë të vjen? Te kozaku është Unë e burim. mbroj, arsyeja që e mbroj, prit jap argumenta. Unë e mbroj se është për është bythqir për të mbrojt ky. E është bërë bythqir me cica, prandaj e Po mbron. do të jetë, më, Është bërë me cica. Ky është ushqim byth, unë s'po i them gjë. Dak unë këtë e mbroj, ky le të bëj çfarë dosh, nda të shihet në byth, nda të shihet në gojë, nda të shihet kujt. Unë e mbroj daku të ka. Sa nevruz më bëhet Është për ushqimi më me sedër që kam njoft Edhe një herë në edhe jetën time. sikur ta dija që thash kur të dal unë do flasi keq për mua dhe ja bythqirja. Po, po. Keq, po nuk të shajta. Ja. Unë E shikon, për këtë arsye do e me thënë, respektoj atë. Kështu është kjo, kështu është fytyrë, Mos e njeri me bë dy dëm. fytyra, kështu është. Më shumë kanë bë dëm tipa si Meti Seni e njerëz që më har buk. Hash buk me Metin, e me të sha, kjo është gjë e rëndë. A kupton? Mirë, mbroj me këtë Fakti nuk pidhropshën. më bë gjë plakë. A bythqim, po plasikari mos është bythqim. Plasikari mos është bythqim. E kuptu tash sa bythqime A kam është kjo? rregull bythqim. Bythqim je ti. Po me bythën e këtij. E kuptu të Ajde. sa bythqime është? Mirë dhe valla, ti je një nga çunat më bythqim që ke më shumë sedër nga krejt, asnjë s'ta kalorë. Nënë mote. Djali më djali më bythqim dhe më me sedër që kam pa në herë në jetën time më Ah, rëndë. i vjen i nat se ti. Po, o, o 100% o zemra, i vjen i nat. La manjaku, faleminderit shumë o zemra për Po çfarë fragmentin. nati më vjen për ty, më kare? Po çfarë nati më vjen? Çfarë pse vjen i nat për ty? Se Për mbas çfarë më vjen? kozak, mbas Çfarë? kozakut, mbas kozakut, unë të dhash fam. Qa fam më dha i mua, të dhash unë. E, Pse të më vi unë inat, mos të shajta unë ty ke kozaku, e po më shajte ti ke kozaku. Kush më Të shajte? mbroj kozaku ty! Pse të duhet pse të më mbron mu kozaku? Qa të duhet ty pse më mbron mu kozaku? E, ban, për para për më Tani o grande, pse je xhelos për këtë? Mos u Po. Xhelos, be, normal që të bëj xhelos. O, mister. Love you Ka më baby. shumë sedër se ty. Na kupton, sa do është, e dim që jeni ju jeni bythqira të dy, o plako, po ky të paktën ka më shumë, si më thënë, autoritet nga bythqira. Ah, do me thënë që Klea beri cicet edhe tani po i lëpijesh. Shoku ik, o shoku se s'merrem unë me granden, po ik se grandja është vaj karit, ik, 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 ama, ik, ik. Mm. E, atë thash që ka sedër. Zbeson ti, unë dhe më është bythqir, imagjinoj të ishte çun ta mama, i se qa sedre smur do kishte. E imagjino sa bythqim u bëj tani pa Imagjinoj mos sedër. të qitën byth, ai të ishte në një në një tip problematiku që qa Po qa por sedër lidhje. problematika është, ua, Po qa problematik, është problematik kari tani, nuk është problematik kështu. ua. Është tjetër sistem problematiku. Po imagjinoj të ishte në një tip kështu, në një tip i prapët, ai me këtë sedër të smuj që ka. Dhe i qinte motrën, hatan do bënte. Hata. Ai bythqir dhe shikoj ç'a bën. Bythqir. A kupton? Po le mos e gasmodi, mos e prek o vlla. Po i shkruan, shkruaj vlla, thuj, po le vlla se ka shumë sedër të smura, është i smur është. Thash, Ua, është një nga zotin. Një nga çunat më bythqim me Grupi sedër një që kam parfum. o kol gjoka ç'a bëna. Një nga çunat më bythqim që kam pa me sedër o Klear. Jo, re, se unë e vazhdova, qa këshu? Ka shumë sedra, i të thashë, mos e ngacmo se është me sedër shumë ai. Wow, sa inat për zotin. Ky, ky, ky budallar, ky idiot i futin Drika, Qa po unë e intriga është kuptova, më unë e bona, vazhdova, unë- unë isha të unë e vazhdova, unë e vazhdova kotin Drigën, po ajo nuk ka shqip në TikTok, ajo është 50, 60 vjeç, vetëm e Futem, masë. është live, është live. Futem, valla. Doli në live, jua. Mere pak në telefon. O, për zotin, shumë besprem, për zotin, në berë për... O Mojsi, qa bën? Nu, mas i mujo, nuk ka për të ardhur trapi. Dy fëmijë ke, gruan e ke, dikush paguan 500.000 dollar me pas një fëmijë. Nuk e ka dot apo, që ta ka kriju Zoti ato. E kupton? Mirë e keq ti e ke. Po nuk je si e keq, vetëm sa shpikin njerëzit. Edhe rrim punë tane vllai, shih punët e tuaja, kalamajt i ke, gruan e ke, nanën e ke, famë ke, mirë e keq e ke edhe ti famë këtu. Edhe shputo vllai, futu shumë mëngjes loto, thuj unë o vllai kam gru, kalamaj, njeri pagun 500.000 dollar me pas. Nuk vjen vetre. Një fund njeri këtu prenar, 500.000 dollar ka shku e ka qu nusën për spital, e quna pasha familje edhe nuk i ka lin. O zi, ata ta jep engjëlli. Engjëllit e krijojnë fëmijë, nuk e krijon sperma e burrit. Sperma e burrit është thjesht model i krijuesit Zotit. Nuk e krijon, e krijon engjëll. Pa i shku engjëllin në bark vet, pasha familjen e quna nuk lën fëmijë sa. Zallë. Nuk lën vllai. A kupton? Kështu që, Sa i po tjerë, mirë e keq, ka zgjedh Zoti mi rrugë vet. A kupton? Ishe e shoku, stresosh, futi krejt lutu, edhe se ka nevojë robi se këtu bëhet bedalle. Është rrjeti social i vet, pavarësisht Mojsi, po, o vlla, me të bëj pyetje, me që ti po merresh me këtë gjë. Po, për shembull, mishi i derrit të plakur, pse s'lejohet për shembull? Nuk lejohet o vllai, unë mendoj. Tani, një herë në radhë parë në atë kohë ka qenë nxehtë kohë o vllai, edhe nuk ka pas frigorifera, edhe shqelbet shpejt. Është i vetmi mish se shqelbet. Aha, do të mishi shqelb dëmton trupin e njerit. Do me thënë të shkon bark edhe mund shkosh edhe në gjendje kome. Një. E dyta është, edhe Jezusi Isaja, kur i kanë dal para Shubani, e ka pas djallin në trup, ka marrë i gur mi ram kokë Jezusit. Ai ja ka heq djallin, ja ka hedh derrave. Tani ne ha mishin e djallit. E unë nuk do ta ha. Unë kam 7 vjet se kam harë, po. Unë them, E ke pas hëngër, o ti Mojsi dikur mish derri? Një 7 vjet ka se se kam harë, me thënë drejtën. Se s'kam pas, s'kam, s'kam zgjedh kun tu, a kupton, po nuk e kam harë. Edhe unë mendoj kështu, një ndjeri menon, unë mendoj që është djall. Derri, e, po, derri që thot njoni, ha klyshin e vet thot. Po ha krishin e vet, ha, ha, do me thënë ha fëmin e vet. Se ka djalli, kush e ha djalli? Djalli ha fëmin e vet, ha fytyrën e vet, ha njerin tjetër. Vetëm djalli e shoku. O vlla, Tani po unë tani mendoj kështu. si ndihesh kështu shpirtërisht o vlla që e bë kështu. Shpirtërisht jam Je bë hoxh, o ti Mojsi? Jo, nuk jam hoxhë, vishë, s'kam bythën më bëhesh, duhet me studiu 5 vjet. 5 Po. vjet. 5 vjet atë zia, me unë bë hoxhë, unë atë zia, po ta them kështu, unë jam shpirtërisht pasha Allahun atë zia. Kurrë në jetën time më i qetë, më mirë, moralisht, shpirtërisht nuk kam qenë ndonjëherë. Kas. Pastaj me lek, sot i kam, nesër i kam. E mirë jam, X6 2027 që kam asë e ke pa, ta tregoj si ke Me ditë arabisht. Po, arabisht, a ke me mësua ti Mojsi? Po, të lexoj, jam she X6 Qa 2026. mjeti ka blerë, me rëp shumë, Edhe? 2026. Super mjet që e ka. 2027, jo 2026. 2027-ës. Pasha Allahun që ta tregoj edhe letrën 2 BMW 2027. A X6 shef po puna që bëhet. 160 milion lek, shife Ishte po 2027. ka ardhë alaj në 2026 në pra. 2027. Që të thonë, më dha. Pasha Allahun. Koreane ke vllai? Ha? Jo, Koreane. koreane në Amerikë, këto janë amerikane këto. Po kjo është nga Iraku, me thënë drejtën. Prenari, i madh që e ma ka prunë. Ua, o, salam aleikum, ta unë që zemrë, është Po vllai, po. Sa e... Qa, si e kalon ditën? Sa herë në ditë falesh tani, o plak? Tani Azia, edhe një herë, se më ka bo pyetje, më ka thënë, më ka kërku Semi se s'desha me hi në dritare, mbrame kam hy në këtë dritare ati, hyna vetëm me sqaru në publik, hyna me, unë ati, duhet ja u shpjegoj edhe tujve edhe të mirë, unë nuk lexoj me ligjërata, unë nuk lexoj, unë më dhe dritaren mrapa, u brava bishtëra, shi, kush e pave ti, es, faleminderit es. Unë ati nuk e lexoj librin, si do hoxha, si do i menshmi, si do tjetri. Unë e lexoj librin me ndjenja. Sa sa mundësi kam, e lexoj. Kam një faqe sot, i faqe. Po që ta lexoj me zemër. Kam i gjysë faqe, i gjysë faqe. Kam 17 faqe, 17 faqe. Unë eci me ndjenja, vllai. Unë nuk eci, unë nuk besoj fe me, me shkrime, me ligjërata. Unë e besoj fe me ndjenja shpirtërore. A ke pati ku shkon ke kulltuku jot? Mi kulltuk ndjesh mirë, mi kulltuk nuk ndjesh. Unë këtu ndjem mirë tani. E kash, se mra pak ta mshi pak si tuj. Mra ke makina pas kam lënë ujën në këtë hap. Tu u marrë me këta budall dhe dhe kash. Unë po shoh funde e mia vllai. Pastaj unë këtë këshijet nëse i ka, vetëm një të mirë që e ka, më ka largu alkoolin edhe rrugat të zia, mi ka largu krejt. As pjellë. A ke marrë avdes sot o ti, Mojsi? Që kam marrë? Avdes. Ta shkrujtën ata komentuesit, ata nuk e kuptojnë se çfarë do me thënë një pavarësisht se janë musliman. Nuk e kuptojnë. Po unë e kam bë betimin o, ti koza. E kam bë edhe madje ma ka kërku a, a do ta bësh tani, a ma vonë, i kam thënë duhet ta bëj vetë tani, se që e kam ndje vetë. S'm ka push kërkush, as më ka bësh kërkush, as më ka shty kërkush, as më ka Ky nuk e ka ide që është avdes. Unë aty kozak, si? Do të njënë ky se ka ide, që është avdes. E ka ide. Po, A kaj? Në rregull, e kaj. E kaj. Qa është avdes, jo plako? E fjalë që the ti e di çfarë do me thënë. Është e para pregaditesh të Janë dy e shkrit nga lartë. Janë dy e është pa shkrit nga lartë. Ah, zoti më. edhe herë. Por edhe herë. O Kozak, unë e di që kështu e bani pyetjen edhe Semi mram. Edhe Semi mram, po ajo është pastrimi përpara. Është Po, si pastrimi merret, përpara. si merret, si merret. Unë nuk duhet ta mësoj se si merret, unë duhet të kem ndjenjë ndaj ajo. O vllai, si merret o plak. Po ma Si thuj ti merret? si merret, ti që je musliman Na ta që ke them, le na si musliman. merret. Para se të shkosh në xhami, shkon lan këto, lan gjitha kyçet, lan brylet, lan këmbët, lan kyçet e këmbëve, lan veshët, lan dhe gojën, lan dhe hunën. Bravo, Kjo është pastron e edhe flok pak tu me ujë. Tani, Edhe po mos këto mi bë veshë hiç marrë, atë. Shumë zonë. Edhe je, rregull. Po mos mi bë hiç atë. Ti mendon që nuk je Nuk quhet. Nuk quhet, as. Po. Nga tre herë fiks e shkruajti njëri, por nga tre Bravo, herë. nga tre herë, është e vërtet nga tre. Po mos mi bë hiç, ti mendon që nuk je fetar. Jo, nuk quhet falja. Nuk pra. quhet, po. Po si po s'quhet pra. E, se kjo s'ke është marrë abdes. keqardhje me thënë drejtën. Edhe abdes o plako merr për herë. Tani ato me gjuhë, ato me gjuhë, foli me radhë, më por, atë bëjmë bashkëbisedim, jo monolog vetëm. Tani kjo është keqardhje për muslimanët e vërtet që thyn këtë fjalë. Muslimanët e vërtet me unë, si ata njerëz të njershëm që kam komunikuar që janë musliman, ata më kanë thënë që feja muslimane është paqe e qetë edhe e merr me zemër. Jo me Çdo kush ka ligjërata. fenë e vet o vllai, duhet me respektu çdo lloj Edhe feje. një herë, jo me ligjërata, me ligjërata si O i vlla, merr çdo ju. kush ka fenë e vet vlla, çdo Ore kush me unë për desh me shembull qit kam fenë gabim time unë ty. tatën ai të vetën, a kupton duhet me respektu gjitha fetë. Më nxjerr unë gabim ty të bëj me fol me veti. Ndash nga historia, ndash nga feja, ndash nga gjeografia, ndash nga shkolla, Po ty pra, të bëj po, me fol me Mojsi, veti. ti a pajtohesh Unë nuk duhet nxjerr një keq minutë, ty. një minutë, a pajtohesh me mendimin tim që çdo njeri ka fenë e vet dhe duhet ta Ti ke një ai ka fenë e vet më vllai, si tani një fe. Si ka Unë kam fenë? timen vlla. Po ta Kam kesh ti. timen vlla, unë aty besoj me vllai, ç'po Beso ku dush ti, ore, ti beso edhe ke Mirë, lopa. a je bë syneti? Ti. Nuk jam bë. Duhet më u bë plaku. Po pse ka të shkruar në Kur'an që duhet bësh me E ke të shkruajtë me u bë synetër. Shikoni pra se kjo është Po shikoni si jo kjo, po duhet me u bë pra. Ja nale pra në gjëje, ja nale pra në gjëje çuna. Nëse ne të bësh, nëse ti mund të kesh një smunje që dëmton shëndetin, nuk është e lejueshme. E keme, Nuk është e lejueshme. Se unë jam falë. Edhe një herë, mund të bësh edhe një herë, edhe një herë. Unë aty Kozak e ta gjejnë edhe njerëz si një mazetar. Mu nuk ka birë nane që më shtyn një se si me ba, një. Mu nuk ka birë nane që më shantazhon dy, nuk ka birë nane që më kërcënon tre, nuk ka birë nane që më shpif katër, edhe nuk ka birë nane njeri që mëson me e bosh ashtu me shku si mas robit. Unë iki vetëm si mas ndjenjave të Allahut edhe Po ku pra, fjalë që po ka nuk e shku.